Sa respektohet etika, mënyra e duhur e të folurit në për institucione dhe se si duhet funksionojë gjitha kjo, për të arsye unë kam në studio psikologen Almeida Xhaferi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Faleminderit juve. Kur themi institucione, unë nuk dua të ndalem në institucione të posaçme dhe t'i veçojmë, si më thënë, po në të rësi institucionet. Media është institucion, puna në një gazetë, në një redaksi institucion, një klinik shëndetësore gjithashtu është institucion shëndetësor, dhe pastaj për të përfshirë të gjitha institucionet e tjera shtetërore. Si ka ndryshuar etika në institucionen nëse bëjmë një periudhë ndarje periudhe kohën para viteve 90 dhe pas viteve 90? E di që ka ndryshuar shumë, po nëse marrim këtë lloj etaloni matës. Sigurisht që mendimi që do ndajmë së bashku, lejoni t'ju them që është subjektiv për aq kohë sa ne nuk kemi studime dhe fakte konkrete që na tregojnë me statistika se si ka evoluar kjo gjë. Po gjithsesi perceptime personale dhe konstatime mund të gjykojmë dhe mund të ndajmë mendime këtu së bashku. Sigurisht që ka ndryshuar. Po, a jemi ne, ka ndryshuar sepse ne kemi filluar të bëjmë trajnime në institucione për mënyrën e komunikimit. Ka kurikula akademike që në module semestrale kanë të përfshirë lëndën e komunikimit. Që nuk do të thotë që ju duhet të diplomoheni në gazetari apo gjuhësi për të patur njohuri akademike për sa i përket të folurit dhe etikës në komunikim. Është pare arsyeshme që komunikimi, etika e të komunikuarit të përfshihet edhe në lëndë siç është infermieria, që kanë kontakt drejt për drejt me pacientin e njerëzit. Mësuesia, apo juridiku e të studiuarit për të drejta dhe ligjet përfshin edhe lëndën e komunikimit, e kështu me radhë. Kjo ka ardhur si pasojë e një nevoje, sepse ne jemi një shoqëri që nuk e kemi shumë këtë distancën e të komunikuarit. Ne jemi një shoqëri tetë ekspresive dhe shkarkojmë edhe gjendje emocionale të lartë. Kemi pak të vështirë të ndajmë... Gjatë komunikimit, është e vërtet. Ku fillon puna dhe ku mbaron pjesa personale? Të ndajmë çështjen personale nga të përfshirit në një rol të caktuar profesional. Ne shpeshherë ngatrojmë këto gjëra. Më lejoni t'ju them që personalisht kam konstatuar që edhe të folurit me një etikë të lartë brenda rolit profesional, shpeshherë mund të krijojë bezdi të madhe te kolegët sepse perceptohet jo të qenit etik, të qenit te et formal. Shumë formal, po. Krijon një lloj bezdie sepse të tjerët perceptojnë që ti po kërkon të vendosësh bariera dhe jo gjithmonë kjo mirëpritet, duke qenë se ne jemi një kulturë shoqërie që jemi tetë ekspresiv dhe pëlqejmë afrimitetin, pëlqejmë të ndajmë gjykime personale, pëlqejmë të ndajmë mendime të jetës private edhe në ambientet e punës, dhe në momentin e parë ku kemi një konflikt profesional qëllon që ngatrohen edhe gjërat. Me pak fjalë po mundohem të them që ne kemi të nevojshme të përmirësojmë pjesën e të komunikuarit etik në institucione apo në administrata pune, po edhe nuk ndihemi gati për shkak të mungesës e një formimi që në fëmijëri ndoshta që ne t'i mësojmë fëmijët që ka një zhargon që përdoret një regjistër të folur apo të folurim në zhargon që përdorim në familje, por me shokët e klasës, sa do që ata mund t'jenë moshatar, duhet jemi më të kujdesshëm. Filon që në vitet e parë të jetës, ndarje të folurit me etik me të folurin me zhargon. Din të bëjnë fëmijet këtë ndarje, apo duhet të flasim në erë pasere me qënë se përmëndët të që, dëgjose, ne në shpi do të flasim kështu, ama kur të akoshti shokun dhe shoqen, silu në këtë lojë mënyre? Është detyre prindrit edhe edukatorve apo mësuesve të shkollës që her pasere të kujtojnë fëmijët dhe të edukojnë me ndarjen e rrugëve të komunikimit. Nuk mund të komunikosh në shkolla ashtu sikur se komunikohet në familje, nuk mund të bëhet dhe një ndarje, nuk mund dhe nga vetë prindje, nuk mund të flasësh me shokun apo shoqen më të ngushtë siç flet me një shok që ti nuk e afrimitet ka që lartë, duhet t'ja shumë i kujdesshëm në ekspresivitet të ndjenjash, duhet t'ja shumë i kujdesshëm kur bën shaka, sepse tjetri fillon edhe lëndohet, e njëta këshill vlen edhe për kolegët në një marrëdhënie pune.
Kështu që është mirë që ne të fillojmë të edukojmë fëmijët tanë, apo edhe kolegët, që dhe shakat kur bëhen edhe mendimet personale kur ndahen, të ke një farë etike dhe një lloj distance. Mos kaloj caku. Nëse i referohemi fjalorit, fjalorit që përdorim zakonisht në ambientet e punës, në institucionet të ndryshme, dim të ndajmë në fjalorin profesional ose fjalorin e duhur nga fjalori që mund të përdorim me njerëzit më të afërt, ku kemi më shumë konfidenca, ku shprehemi më lirshëm pa na i marë për tabu apo për keq ai tjetri. Ajo që unë në përvojën time të punës edhe në sektorin akademik kam vënë re që shpesh herë ne harrojmë të ndajmë rolet që ne kemi në jetën shoqërore. Më ka rastisur që student të komunikojnë sikur të ishim me pedagogun si shok, ashtu sikur se më ka rastisur që vartës të komunikojnë me eprorin e tyre sikur pa u drejtuar me ju, që është rregulli minimali etikës që çdo i rritur e di, një eprori nuk mund t'i drejtosh kurrë me ti, por më tepër kur eprori ty të drejtohet me ju e respekton vetë ai i parë apo ajo e para këtë normë etike, automatikisht ti je i detyruar që të replikosh në të njëjtën formë apo në të njëjtin kanal komunikimi, në të njëjtin nivel komunikimi. Shpeshherë unë konstatoj që në mungesë të një edukimi që nisë që në vitet e para të fëmijërisë, edhe ti gradualisht investon edhe e formëson dita ditës e pasuron veten me të folurin dhe komunikimin etik, vërej që në munges të kësaj gjoje njerëzit arin që të bë një loj interference të folurit me jargon, në ambjentet e punës që shpesherë pse jo ndodhë që kryojnë edhe për plasje, edhe hatërmbetje, me gjitha të duat të nënvizoj edhe njëre fakt që edhe kur dikush është të jetë etik në të folur, kjo shkakton bezdi të kolegët, sepse perceptohet si një loj barriere që ti vendos dhe ti konsiderohet të jetë formale dhe të tjeret e kanë të vështirë që të afrohen, sepse ne ende si shoqëri nuk e kemi këtë kulturën e të folurit, e të ndarit të roleve, edhe me kolegë pune. Kështë është mirë që të gjithë të kulturojmë nga pak me këtë pjesën. Po në momentin kur vetë prori, u akrion mundësin vartësve, të cilët në të shumë të në rasteve i ka dhe kolegë, le të plasim në rastin konkret për shumë, të akrion mundësin e prori që ti të mos i drejtohesh në zë moment me ju. Ma dje, thot të lutem u drejto me emër, sepse unë di një lloj ftohtësie dhe duket sikur edhe bashkëpunimi pastaj bëhet pak strikt, pak formale dhe nuk del ajo punë, ai produkt ashtu siç duhet. Kam përshtypjen që gjithmonë kur ne nxjerrim gjykime të faktit se sa etik duhet jemi dhe formal në të folur, ka dhe një kontekst i cili na ndihmon, ka rrethana sociale apo shoqërore që na orientojnë drejt dozave apo sasisë së të folurisë në konfidencë apo etike, një ndarje të tillë. Patjetër që kur eprori ty të jep të drejtën që ti drejtohesh në emër për lehtësi komunikimi dhe të thotë që për lehtësi komunikimi jeni e lirë të më drejtojni me ti në vetë parë apo e folura të jetë më konfidenciale, duhet krijuar edhe një lloj vëmendje që nëse lejen e kemi të drejtohemi vetëm kur jemi privatisht, a e kemi këtë të drejtë që dhe në sytë të tjerëve të përdorim të njëjtin fjalor, sepse kemi parasysh që marrëdhëniet e punës në vetvete janë tetë komplekse. Jo të gjithë varësit kanë të njëjtën nivel afrimiteti me eprorët apo shefat e tyre. Disa të tjere kanë fituar besimin me kalimin e viteve, kanë një kohë të gjatë, krijojnë konfidenca, ndajnë përvoja, ndajnë eksperienca, kujtime pune me kolegë, bëhen edhe shaka. Ka të tjere që janë të rinjë, janë edhe më distant, niveli autoritetit të shmonë. Ndosë përgjithisht me të rinjë, po, më i lartë, për të vendosur më i lartë, që në bazë të kontekstit dhe rrethanave, çdo njeria me bindur që arrin ta bëjë këtë ndarjen. Si kur bëhet fjalë për komunikim zyrtar apo komunikim formal, gjithmonë e folura duhet të jetë formale. Sa të aft janë të rinjtë shqiptar të bëjnë këtë lloj ndarje, në mos adoleshentët të cilët janë në atë fazën e kalimit nga adoleshenca në moshën e pjekurisë, zhargoni, fjalët e pista shpeshherë të përdorura në zhargon me njëri tjetrin, po edhe në rastin me mësuesit për shembull apo përdorimi fjalëve të huaja në gjuhën shqipe, duket sikur po e ndryshojmë pak këtë.
edhe etikën, po ndikojnë edhe tek etika. Në fakt, përdorimi i fjalëve të huaja në gjuhën shqipe më së pari është edhe një defekt i të rriturve që transmetojnë këto tek brezi, i pedagogëve, i mësuesve, ndoshta sepse baza materiale e lëndëve akademike në gjuhën shqipe nuk ka qenë shumë e pasur dhe pedagogët e rinj janë detyruar të përkthejnë jashtëzakonisht shumë për të ndërtuar një kurrikul me bazë materiale akademike. Kjo ka bërë që duke mos qenë gjuhëtar në profesionet e tyre, kanë dhënë edhe fjalë të huaja shumë duke mos e shqipëruar atë. Kjo ndikon, kam përshtypjen që kjo ndikon në përçueshmërinë, në shtimin e dozave të përdorimit në përditësi të fjalëve të huaja. Lidhur me adoleshentët, konstatoj që duke qenë se vitet e fundit i është dhënë tetë prioritet, qoftë nga mësuesit, qoftë nga trajnimet, seminaret, informacionit të madh që kanë akses më të lartë nëpërmjet teknologjisë të rinjtë sotëm, edhe gjuha e përdorur në internet, në literaturë, është e një etike më të lartë, kam përshtypjen që janë më të formuar për të ndarë këto rolet, janë më të kujdesshëm. Nëse flasim për një brez që ka kaluar të 50-tat në përditshmëri, me moshatarët e tyre, kanë tendencën që të flasin me jargon, kanë tendencën që të flasin me dialekt, kanë tendencën që në ambient e pune të ndërtojnë një raport të jetë personal për posati profesional në kuptimin që ndajnë gjëra edhe të familjes të tyre në ambientin e punës, që jo gjithmoni shërbejnë punës. Madje ka raste që edhe të kthehen në një bumerang në një ambient pune, nëse ti ndajnë gjëra të jetë personale. Pa tjetër, përdoren pastaj në një moment tjetër. E kam vënë ndoshta edhe për shkak të moshës, mbingarkesës, frustracionit që ndjehet në ambientin e punës, ritmit që ka jeta me stresor të shumt, ti je i detyruar ke pak kohë në dispozicion për të bërë shumë gjëra në të njëjtën kohë. Kjo shkakton një lloj ankthi, një lloj tensioni që ti ndjen nevojën që të ndash diçka personale me personin e parë që ti ke aty afër, qoftë kolege apo kolegu punës. Kjo ndoshta bën që ne në Shqipëri të kemi atë nevojën që të shfrym, sepse jemi kulturalisht një popull ekspresiv, nuk jemi si gjermanët, të ftohtë, të akullt, apo si nordikët. Ne kulturalisht jemi një popull social, ekspresiv, të zhurmshëm. Kështu që kjo ndikon, kam përshtypjen edhe në... Dhe sigurisht mungesa një edukimi të folurit etik ndarjes së jargonit me të folurin institucionale dhe profesionale. Mendoni që në për institucione duhet vendoset kodi etikës? Kodi etikës është vendosur në institucione, po për të mos anashkaluar, për të respektuar ndoshta më shumë, kanë shumë në dorë prorët, ka shumë në dorë edukata personale e gjithë secilit, e çdo nëpunësi civil apo e çdo punëtori që është pjesë e një administrate private apo e një klinike shëndetësore apo një institucioni arsimi, ka në dorë sigurisht e prori që të kërkoj zbatueshmërinë e kodit e etikës, është edhe pak pjesë individuale, se kemi të bëjmë me adultë që mendohet që janë të edukuar, të arsimuar dhe të kualifikuar për të respektuar atë kod etike. Që fillon me veshjen, që vazhdon me të folurën. Nëse do ndalesh atë pjesa e veshjes, sa respektohet kodi i veshjes në për institucione dhe si duhet jetë për të qenë brenda kornizave? Do me thëmë mos jemi as keq të egzageruar, por as të veshur keq në kuptimin të arëndojmë fare kodin e etikës. E mesmja artë është gjithmonë veshja klasike. Një institucion së pari ty ti imponon që ti ti esh klasik në veshja, mos të lejosh që veshja tjetete të i dukshme dhe të tjere të perceptojnë më te për forma fizike se sa performancë pune, apo të vlerësosh për pamjen në vënd që të vlerësosh për performancën që ti je, për cilësin e punës që ti investon në anën profesionale, nuk duhet të përdoru asë njëherë, asë veshja shumë casual, asë veshja shumë sportive, nuk është etike të shkosh në punë me atlete, nuk është etike të shkosh në punë me qizme me taka shumë të larta si për gjurit, nuk është etike të shkosh me mini fund, nuk është etike të shkosh me gjinse, nuk është etike të shkosh me tuta sportive. Sigurisht një administrat kërkon që ti të përqosh në përmjet pamjes tënde imagjën e një profesionisti dhe
profesione të caktuara, nuk flasim këtu për profesionin e mjekut të mësusit që kanë dhe uniformën, po flasim për profesione që ti nuk ke një uniform që të caktuar. Ti me sy të lirë të kuptohesh që je policë, apo je mjek, apo je mësus. Kështu që ka një veshje klasike që ty t'imponon dhe të tregon statusin e nënpunësit apo statusin e të punësuarit të një administrate që kërkon të jesh i hekurosur, kërkon një higjienë estetike të pranueshme, sepse je përballë në marrëdhënie me njerëz dhe nuk duhet të krijosh asnjë lloj bezdie tek të tjerët për respekt të vetes dhe respekt të tjerëve. Ti komunikon edhe nëpërmjet veshjes. Madje është e para, paraqitja është prezantimi i parë që ti bën me dikë tjetër. Është impakti i parë që ti ndërton rreth portretit të vetes tënde nëpërmjet veshjes. Një person serioz sigurisht nuk do lejonte kurrë eksese në veshje, as në make-up, as në të folur, le të themi që tregon vetë përmbajtje dhe respekt të pozicionit që ti ke, fillon me veshjen dhe përfundon me të komunikuarit. Dhe me produktin që përcon në fund. Sa respektohet në institucionet shqiptare, kodi etikës, mënyra e të folurit bukur, mirë, pastër, korrekt, dhe etika e veshjes? Lë për të dëshiruar në kuptimin që ka vënde ku ti në përditshmërinë tënde konstaton individ që ndoshta nuk i përmbajen shumë këtyre rregullave që ne folëm, që jo gjithmonë janë për fajtë të tyre, ndodh që diku tjetër çalon problemi. Unë jam e mendimit që duhet të funksionojë struktura, jo vetëm individi. Dhe nëse funksionon komplet struktura, atëherë individi do i përshtatet strukturës, sepse në të kundërt nuk arrin të integrohet brenda saj. Kam përshtypjen që problemi qëndron përgjithsisht tek struktura, tek rëndësia që prorët i japin, zbatimit të etikës, të komunikuarit formal, të komunikuarit në një gjuhë të pastër dhe letrare, sepse edhe të folurit në dialekt në vetvete përbën një lloj bariere, duket sikur nuk merresh vesh, sikur paragjykimi ndoshta ndonjëherë. Të gjitha bashk. Po në shkolla, sa respektohet kodi etikës? Flas në institucionet arsimore. U mendohet që duhet të jetë në nivele të larta. Të dyja, edhe e folura edhe e veshjes, megjithëse shumica e sistemeve arsimore tani kanë filluar kanë uniformat e tyre që të ndalon, si me thënë. Çfarë kam vënë gjatë përvojës time akademike, kam kërkuar që në këto prezantimet e detyrave të kursit, studentët t'i përmbajshin një kodi etik jo vetëm në të folur, për mënyrën se si organizonin materialin dhe përçonin atë, po dhe në veshje. Dhe kjo gjë jep të bezdi shumë të madhe në momentin kur ti ndjen që vlerësohesh apo penalizohesh për shkak të veshjes që ti ke zgjedhur se sa etike është apo jo, kur ti e përball një auditori. Në munges të një informacioni të duhur, gjithmonë ja lë, preferoj të lë pa dije se sa zgjedhje së vullnetshme për të mos respektuar këtë gjë, studentët duke qënë të rinje dhe të pa përvoje shikonin si një gjë të tepërt, po në fakt, ti që aty duhet fillosh të mësosh të vishesh me etik, të komunikosh me etik edhe të silesh me etik. Unë e gjykoj që institucionet e arsimit kanë një rol fundamental që do ndërtojnë një shoqëri më të kulturuar, që do ndërtojnë një shoqëri që mëson të respektoj rregullat që aty, dhe kur ti shkon në pozicionin e punës, sigurisht që ti futesh brenda atij roli social edhe di që ti të aktrosh apo të performosh brenda atij roli social. Sigurisht askush nga ne këtu nuk ka të njëjtin rol që kanë familjet, njëjtin rol që kanë shoqëritë, njëjtin rol që kanë në punë. Ne ndryshojmë edhe të sjellurën, edhe komunikimin, edhe intonacionin, edhe të folurën me dialekt apo jo, në bazë të kontekstit shoqëror se ku ne ndodhemi. E vërtetë. Dhe kjo është në favorin apo disfavorin tonë gjithmonë në fund të ditës. Almida, unë falenderoj shumë që ishe në studio, shpresoj që të kemi dhënë disa këshilla se si duhet të flasim, si duhet të sillemi në ambiente të ndryshme ku ne ndodhemi, qofshim në institucione, qofshim në ambientet e punës, në shoqëri, në një drek pune, pse jo edhe në një drek familjare, të dim t'i ndem të gjitha. Faleminderit shumë. Kënaqësi, faleminderit shumë.